Propozimin që dërgova në Sofje nuk ka të bëj me asnjë farë çështje të identitetit, por e dorëzova udhërrëfyesin për bashkëpunim më intensiv mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Këtë për Televizion 21 e deklaroi kryeministri Zoran Zaev, pasi që këtë ditë në opinion dolën spekulime se në portofolin e Kaltër, që e dorëzoi në Sofje, njëri prej propozimeve është se gjuha maqedonase dhe bullgare janë të njëjta, por të pranuara si të veçanta. Që kur doli ky informacion i pasakt, menjëherë demantuam nga qeveria. Disa herë kemi përsëritur dhe këtë e kemi bërë publikisht edhe para gjithë institucioneve europiane, për gjuhën maqedonase dhe identitetin maqedonas nuk negociojmë, e as që dikush ka të drejtë të negociojë. Propozimin që e dorëzuam në Bullgari është udhërrëfyesi roadmap, në përputhje të së cilit të dy palët obligohemi për rritje të efikasitetit në të gjitha sferat e bashkëpunimit me afate konkrete dhe institucione kompetente, mes të cilave është edhe propozimi për intensitetin e punës së Komisionit për Histori dhe Arsim mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Nga VMRO-DPMN-ja dhe MT-ja akuzojnë Zaevin se po bën tradhti kombëtare, thonë se po udhëhiqet një proces jo transparent që do të thotë se nuk është në favor të Maqedonisë. Kao shtu gledate, o Bullgaria si dhe politiski partin se dobro informirani za procesot, i komunicirat së vladat, i vladat të ke informirat, dodeka vo Makedonia tie informacije se krijat od opozicijata i logikata je jednostavna, se krijat zato što ne se povolni za Makedonija. Nije sme na ulicite i dokolku Zoran Zaev vleze vo proces na nacionalno predstvo, kjo povikame celokupni od makedonski narod na ulicite do spri... Pas vizita se delegacionit të Makedonistu udhequr nga Zoran Zaev në Sofje, të njëjtën në opinion u plasuan spekulime se në portofolin e Kaltër, që u dërzua palës bulgare, ka 5 propozime. Në Maqedoni më së shumti reagime ngjalli spekulimi publikuar në një pjesë të mediave bullgare se një prej propozimeve është se gjuha maqedonase dhe bullgare janë të njëjta, por të pranuara si të veçanta në nivel ndërkombëtar.